Shkojmë tani në Fier, kemi Mari Glen Bitaj. Mari Glen. Mirëmëngjes. Përshëndetje Flori, Greta. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, ashtu si dhe në disa në jug të vendit, në Lumin e Vlorës, në Gjirokastër, edhe në Fier ditën e djeshme është mbajtur një protest nga ana e blegtorëve në lidhje me ndryshimin e çmimit qumshit. Pra, ata kanë shprehur shqetësimin e tyre për kërkesën që kanë paraqitur grumbulluesit, po? Që qumshi të mblidhet me 100 dhe 120 lekë të reja nga 160 dhe 170 lekë që është mbledhur deri tani, po themi ose vitin e kaluar, pasi kur flitet për baktitë e imta, ato kanë dhe një sezon të mbledhjes së qumshit, pra nuk japin qumsh gjatë gjithë vitit. Po. Ndërkohë duhet kemi parasysh specifikat që ka zona jonë këtu, është e këtill, këtu kullodhat janë shumë herë më të pakta, pra fermerët duhet të marrin edhe toka me qera. Për të mbajtur baktitë, por si në fusha mizoqes një edhe për fshatrat e mëdha, pra është bujësia është dega e cila është punëdhënësja më e madhe dhe le të themi sipas fermerëve nuk merr vëmendjen e merituar. Pra nuk ka ecur sinkron me kërkesat që ka tregu. Po dëgjoj pak edhe kolegun, është e vërtetë që ka një rritje të them të fluksit të turizmit, por ne shquhemi për turizmin kulinar, për mallin vendas. Pra ka shumë politika paralele që nuk i themi këto si gazetar, por edhe si konsumator. Pra nëse ne nuk kemi ulje të çmimit të produktit në treg, të djathit në rastin konkret ose në produkteve të qumshit, atëhere me se plotësohet... Po në dy vite është rritur djathi... Flasim për një mall cilësor. Nuk di sa e kemi marrë, e merrnim djathin më përpara me 10.000 lekë kilën, tani ka shku 13.000 lekë. 13.000 lekë kushton një djath jo shumë cilësor dhe jo shumë i tregtueshëm. Një djath cilësor ose djathi ka çkavall mund kushtoj 18 deri në 20.000 lekë vjetra. Për këtë jemi... Mëse na e bërë djathin tani si plak florir. Po, ashtu kushton, është vërtet që kushton ashtu. Jo, dakord, po. Për të shkuar ka shkuar shtrenjt. Po, është i papërballueshëm, jo i shtrenjt. Sigurisht është i shtrenjt. Po, patjetër që Mari Glen, po. 18.000 lekë do ta përballonin, do të mendon Mari Glen në atë zonë 18.000 lekë kilo. Shumë, as në Tiranë jo. Në Tiranë jam më problem. Çështja nuk është kjo, a kemi ne statistikë që ja shulu numri baktive me 1/3, ose me 2/3, ku do dalë ky mall? Po kronikat që ne bëjmë për shpopullimin çdo ditë në çdo fshat, që ka mbetur vetëm të moshuarit, cilët janë ata që punojnë? Edhe kjo është një pyetje që qëndron. Çdo specialist edhe person të interesuar që të kaloj 24 orë, pasi në fshatrat e myzeqes, sot që flasim, gjysma e fshatarve e blenë qumshin tek fshatarë të tjerë. Pra, në fshatra sot kemi 4-5 fermer potencial, cilët ka nga 10, 15, 20 lop, apo disa tufa me bakti. Dhe tjerët nuk merren më, pra ka ndryshuar... Se nuk kanë lirë ditë merren me këtë loj biznesi. Të mendojmë se në çdo shtëpi fshatare ekziston më një lop edhe dy. Kjo loj ekonomie ka për mua të paktën në zonën tonë këtu, ne shohim, jemi vëzhgues të situatës çdo ditë në terren për kronika të ndryshme dhe këtë gjë e vëmë re mjaft mirë. Pra, nuk unë jam më larg se sa para një javë isha në një intervistë me një fermere dhe ajo kështu këtë gjë tha, domethënë u pikëllova kur tha që më ra një zjartha dhe një pjesë e madhe baktive tha edhe më ju dëmtuan. Domethënë dhe s'kam tha sot. Dhe jam i bindur që nuk ka patur asnjë politik mbështetëse dhe asnjë mbështetëse nuk kishte as gjithë situata. Unë jam dakord që risku është si njëri familje. Risku është i lartë dhe ne e pranojmë si risk, por dhe nga ana e strukturave përkatëse, ne duhet të kemi një dorë mbështetëse,